koncepti cili dërgon energji pozitive, pozitivitet edhe të vizitorët, jo pikëllim, po shprehje. Kompleksi Memorial Adem Jashari në Prekaz është dëshmia më e fortë e heroizmit dhe vetflijimit të familjes Jashari. Sot, ky vend konsiderohet i shenjtë, ndërsa turist nga e gjithë bota vinë dhe vizitojnë varezat ku prehen trupat e 59 dëshmorëve. Arkitekti i këtij projekti, Bujar Demjaha, sa herë vjen këtu ka një ndjesi të veçantë, derisa për herë të parë shpalos detaje se si u ngrit ky kompleks dhe cili ishte qëllimi i tij. Emocionet janë gjithmonë prezente. Them drejtën, çdo arkitekt kur shkon te objekti që është implementuar vijnë disa emocione, edhe ato janë herë më të mëdha, herë më të vogla. Por këtu, në kompleksin Adem Jashari, janë emocionet që janë kulminante. Sa ardhë vi, më ka plojnë, kam një parë rëndqethi sa ardhë vi. Fillimisht ka qenë një nisme një grupit të strukturave të atëshme komunale dhe kanë kontaktu dekanin e po këtit të artëve, e vizimuarimin, edhe më dhejnë a kam bledhë. Kom qenë në atë kohë dhe mësimdhënës edhe në fakultetin e arteve dhe nga kam bledhë një grupë të njerëzve që kanë mujtë me kontribu, njeni për të e kom qenë une. Dhe mandeja i grupë ka fillo rritë dhe është ju një grupë vërtet i gjërë edhe shumë diverzi ekspertëve të fushave ndryshme. Ka qenë një konkurs kompëtar, ku ka marrë pjesë edhe prej Shqipërisë, kryesisht Kosovës, po edhe Shqipërisë, dhe ajo ka qenë procedura e parë ku i marrë të zgjidhjet e para. Ka qenë konkurs i hapur, ka qenë komision kredibil, dhe unë personalisht kom menduar që në këtë konkurs duhet me marrë pjesë më shumë njerëz. Zakonisht në gjitha projektet janë më shumë njerëz, po në këtë rast kemi bashkëpunuar me një kompani tjetër prej Shqipërisë, në cilën ka qenë kryta se kompani profesorisht në dhajo ndjera Tamara Aftimi, një zojë vërtet, një arkitekte par excellence, dhe ideja ka qenë që këto dy pika me kryu një balans pas të uftës gjithmonë, në bizotojnë emocionet, kurse për Shqipërisë, sigurisht atje ka pas emocionet, po emocionet janë ma racionale, dhe imi artë një bashkëpunim jashtëzakonisht mirë, ideja e dërgimit mesazhit paqësor. Dhe ajo ka qenë kryesoria që besoj vrejhet çdo vizitor që dominon ngjyra e bardhë, natyrisht edhe ngjyra e kuqe është për skajt, pra është një koncept i cili dërgon energji pozitive, pozitivitet edhe të vizitorët, jo pikëllim, po shprehje edhe kjo ka qenë ashtu kryesoria, por natyrisht edhe kompozicioni, është jo ndërlidhë dhe gjanat që kanë qenë jo letë me ndërlidhë. Ne kemi disa pika kryesore, ka pikat kryesore, më zote, matutje, me mendojmë që janë varezat jasharajve, mande janë kullat, që nuk janë të njëtin, janë afër, po që janë të njëtin vend, është desh me lidhë atë pikë me këtë pikën tjetër. Dilema më e madhe sipas arkitektit Demjaha ishte varri i komandantit legjendar Adem Jashari. Është debatuar gjatë për dizajnin e varrit për shkak që është një prej elementeve kryesore. Dhe ka qenë dilema kryesore me qenë ngjyra të qela, apo të mbyllura, apo qenë barda me qenë zi. Dhe natyrisht pas debateve i marrë të përfundimi që përshojmë, me qenë me të guri bardë,
i cili më gjatë do t'i qëndroj rezistencës kohës. Pra, qëllimi ka qenë të ngjyra barë që fëmija, që kur t'vinë edhe mas 30 vite, 50 vite, ku ngjarja definitivisht zbehet përka pesha e terror që ka ndohë këto, dhe mbetët pjesa estetike, edhe është mendu që fëmija vegjel parashkollor, shkollor, vinë me pandë një hezitim, pa një ngurim më afër më varit edhe me qenë me prietu si diçka të afër të tyne. Pjesa më e rëndësishme e kompleksit memorial Adem Jashari është pikërisht hyrja e cila paralajmëron diçka. Jemi të pika e informacionit, apo zyra e informacionit që ma vonë është qujtë kështu, cila me një farmire paralajmëran qendrën e kompleksit Adem Jashari, dhe me formën e vetë orienton vizitorin drejt kompleksit, drejt qendrës. Me një farmire kjo formë piramidale, me elementet dekonstruktivizmit, orienton vizitorin me shikim për dhe me levizje drejt varrezave, fillimisht e ma vonë deri te kullat e Adem Jasharit. Ndërsa, një pikë tjetër e veçantë është edhe proska që gjendet në mes të kompleksit. Proska është një prej elementeve që i kemi gjithë këtu, pra ka qenë një vijë e ujë që gjatë sezonave është tjerët, po edhe gjatë disa sezonave ka ujë, edhe është imponu që të integrohet në këtë kompleks. Opcioni që të mbyllët nuk ka qenë i natyrshëm, për shkak që si do që tjetë ka qenë një identitet i këti mikrolokacioni. Por edhe anën tjetër vetë uji si një fluid jep gjallëri, jep hapësirës ku ndodhë, jep dinamizëm. Edhe në atë frymë është dizajnuar edhe shtrati i kësaj proskës që me u potencu, me theksu edhe ma tepër dinamizmin që dhe në uje sjellë në një kompleks. Pastaj një prej elementeve që nuk perceptohet shumë shpesh, përshka këtë dimenzionit që ka, është edhe fjongoja, ku tash mund jam të qëndru në fundin e fjongës, që ka dikon simbolin e flamurit, fjongoja kuqe, në fillon prej kullave nante, vjen dhe i këto, dhe është element që i ndërlidhë ke këto pika që i përmendëm. Kullat e familjes Jashari, që janë simbol i lirisë së vendit, vazhdojnë të jenë në gjendje jo të mirë. Këtë e thotë edhe arkitekti Dem Jaha, derisa befasohot se si këto shtëpi kanë arritur të rrinë kaq gjatë pa u shembur. Pra jemi të strukturat që shëndru ma vonë një kohën të jotëm të kompleksit Adem Jashari, po përgjësi të rezistencës UÇK-s. Këto strukturat mbi kulla janë mendu atëre që këto struktura me qenë vetëm për një dimër. Në vetë, unë kam mendu dhe kam qenë i bindu që s'paku dy dimër do t'jetë. Por asë njërë s'më ka shku me që kjetë do të zgjatë në 20 vite, 25 vite, unë që ka arkoha që këto të struktura të hiqen, të vendosët një verzion i ri përfundimtar që do të siguroj që këto mos dëmtohen më tutje, se sot e kudo që pse mbulu, mbrojt prej shijot, po ambienti i jashtë më gjithmonë agresive dhe i dëmton murin permanente dhe këto janë në një farë në një shkatrim të heshtur. Por, kontribut të madh në ndërtimin e këti kompleksi ka dhënë edhe vetë familja Jashari.
koncepti ka qenë i qëllum edhe nuk është vjetru, është një kompleks që në matutje që ndronë me qenë aktual, modern, falë, tashë gjithë kolegëve edhe të tjerë, po edhe vetë komisionit edhe njerëzit të tjerë që kanë qenë të ndërlidhën. Nuk të milonë kur anasht edhe kontributin e familjes, e ashtë që kanë qenë. Jerë të kanë ishë bashkëpunus. Nuk është letë pas një rezistencë të tjilë dhe ramjes e rike të një familjës të tërë me qenë bashkëpunus në procesin e artimit të projekteve. O me dhe që ka qenë një bashkëpunim fantastik edhe ndoshtë edhe ajo kimi ka pruqë edhe gjatë ekzekutimit, implementimit projektit me qenë projekti edhe më i sukseshëm se sa që është fillim që është konceptu. Përveç projektit të veçantë memorialit Adem Jashari në Prekaz, Bujar Demjaha projektoi edhe memorialet e tjera në Prishtinë, Kleç, Gloxhan, Kërçov e të tjerë.